Autoriteti dosë në Shqipëri në kuadrë të projektit të ICMP-s dhe AIDS-sh është rritja dhe ndërgjecimi publikut për drejtsinë tranzitore dhe pajtues adresimi çështjes së personave të zhdukur gjatë periudhës komuniste. Ka zhvilluar një takim prezantues të uzuesit për familjet e të zhdukurve, dëshmive dhe ekspozitës, në të cilin merrin pjesë përfaqësues të autoriteteve të dosjeve, autoriteteve vendore si dhe ambasadori JSB-s në Tiranë. Gendjana Sula, drejtore e autoritetit të dosjeve, u shpresë shumë rëndësishme që të bashkëpunohet me institucione. Një detyrë e jona e ne familjarëve që të njohim të drejtat tona në bazë të ligjeve ndërkombëtare, që është konventa kundër zhdukjeve me forcë tyra, dhe shumë nga ne do themi prapë ne familjarë do mbajmë mbar po. Ju them që po, ne kemi shumë detyra si familjarë të njohim ligjet tona dhe t'ua tregojmë të gjithë zyrtarëve kudo ku janë. Në fjalën e rastit të dhanë mbështetjen e tyre si ambasadori JSB-s në Tiranë, kryetarja bashkisë së Shkodrës apo drejtori i vendori i policisë së Shkodrës për bashkëpunim. Më mirë vonë se kurrë. Kjo është një iniciativë për të përgëzuar, e aq më tepër edhe kur bëhet fjalë që ka një mbështetje edhe të institucioneve ndërkombëtare. Ashtu siç pata mundësi të them ditë kësaj konference në këtë vend që është një vend kujtese, si që një njerëzore ne nuk mundemi kur të lëmë pas dore këtë fyrje që është bërë që një njerëzore, dhe ti mohojmë një varrosje të denjë. Unë vlerësoj shumë punën që është bërë këtë mëngjes këtu, sepse në këndvështrimin tim në mënyrë plastike, ky vullnet i përbashkët nga ana autoriteteve shoqërisë civile për trajtuar temën me seriozitet dhe në mënyrë konkrete. Ju e dini që ne jemi në mbështetje të drejtësisë tranzitore, që ndër të tjera përshtatet edhe me titullin e eventit Drejtësi dhe Pajtim, është diçka që na bën të reflektojmë pozitivisht mbi pjekurinë e demokracisë shqiptare, sepse qëllimi është pikërisht ky, për të bërë diçka që është drejtë dhe të bëhet diçka në shenjë pajtimi, që të kemi një Shqipëri gjithmonë më të vetëdijshme dhe gjithnjë më të fortë për të përballuar sfidat e kohës, për të ofruar të gjitha kapacitetet e policisë në zbulimin, dokumentimin dhe ndëshkimin e këtij krimi historik që është kryer jo vetëm në Shkodër. Të pranishëm në këtë takim ishin familjarët e të pagjetërve të komunizmit në zonën në Shkodrës, Malësisë së Madhe, shoqatat e të përndjekurve dhe kujtesës, shoqatat e ish të përndjekurve politik të Shkodrës, shoqatat e ish të përndjekurve politik Malësisë së Madhe, shoqata e muzeumit të burgjeve të Spaçit, shoqata Drejtësi dhe Paqe, përfaqësues grupeve të interesit të komunitetit fetare, aktorë shoqërisë civile të rinj e tjerë.